Nisma qytetare e Libra dhe Mësim duhet të ketë, përse RI ka dorëzuar propozim për inicimin e një referendumi në kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pasi herën e pare njëjta ishte vlerësuar si e parregullt. Iniciativa ka për qëllim shprehjen e vullnetit të qytetareve për projekt ligjin e propozuar për librat shkollor. Dragana Spasevska, koordinatore e Nismës, shpreson se kësaj radhe iniciativa do të pranohet si e rregullt, ndërsa i bëri thirrje deputetëve të kuvendit të mendojnë mirë se çfarë hapi do të marrin në vijim. Pasi qytetarët ishin ata që u kanë dhënë votat e tyre për t'i përfaqësuar nëpër institucionet shtetërore. Spasevska gjithashtu shtoi se janë grumbulluar rreth 300 nënshkrime për iniciimin e referendumit, dhe nëse e njëjta pranohet nga institucioni ligjvënës, atëherë vijon mbledhja 10.000 nënshkrimeve. Që se borim si të zajedno. Do të luftojmë të gjithë së bashku dhe do t'i përdorim të gjitha mjetet juridike për ndalimin e procedurës për sjelljen e ligjit. Dua t'i drejtohem të gjithë politikanëve, deputetëve dhe delegatëve evropian, që kjo është një iniciativë qytetare apo zëri i qytetarëve e cila është kundër këtij propozimi. Përveç kësaj, të gjithë politikanëve dhe të gjithë deputetëve të kuvendit i bëj ftesë të dëgjojnë zërin e popullit dhe të respektojnë qëndrimin e qytetarëve. Ndërkaq, lidhur me këtë rast ka reaguar edhe Ministri i Arsimit dhe Shkencës Milla Sarovska, e cila përsëriti qëndrimin e saj se gjatë takimeve që kanë pasur me prindërit. Kërkesa kryesore e tyre ishte barazia gjinore dhe jo digitalizimi i librave, duke shtuar se reformat në arsim janë të patjetërsueshme. Disa herë si ministri kemi thënë se dialogu është i hapur në mënyrë të vazhdueshme me të gjitha palët e prekura që kanë propozime konstruktive. Ne jemi të hapur, një pjesë e madhe atyre propozimeve janë pranuar dhe janë futur në zgjidhje ligjore. Përgatitjet për fillim me programet e reja mësimore për klasat e para dhe të katërta dhe modernizim të arsimit rrjedhin në kontinuitet. Reformat duhet të ndodhin, ndryshim në arsim patjetër të ketë. Megjithatë, si vërtetim për misionin dhe qëllimet e iniciativës qytetare, sot janë organizuar protesta në kryeqytet dhe në disa qytete tjera të Maqedonisë së Veriut me fillim nga orat e 18. Koordinatorja e grupit i bëri thirrje të gjithë prindërve që të bashkohen protestave për të shprehur revoltën e tyre.